Şu bu menü tamam. Hadi baba. Ja bëj, nuk ja bëj, nuk më hahet më. Të hash? Ja, zdo. Mos bëj budalli që të nuk më hahet. Po bëjmë i më të fort, më i më dëgjoj. Jo, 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 do ulna do flas, heq ajo. Faleminderit, do vlersoj. Ja je. Po vlersoj, do vlersoj atë më tjetër. Po ky, po ti je vlersoj. Mori dy cigare apo mori një vetëm? Vetëm për egoist. Ëh? Me gaz. Se po vot. Me gaz jo kam çesh shumë. Po valla, unë po vaje dot, kë pa, unë se marr dot. Unë ikam. Me bag i bre. Do po çesh atë na fyri nga drejtë. Ja, i gazi kishe pe. Nuk po çesh atë dot, bro. Më vim dhe gryka ku çesh. Nu e presiune că e gazi pa preferuar. Ok, ești ok? Ești ok, ok. E de cum ești de batuta terse? Batuta terse? Ce ca dhëmur vërtet shkreti, se më falu zot. Ishte, batuta ishte... Mo se shikoni që atë duke të publiku e me ndryshë. Ose si me liri, thash me edhe të... Edi qa ka përnizuar atë, si edhe me gratë. Me ko? Me gotë. Ka, gazin? Gazin, pa pa tjetër. Po ti e pita i qësë kishe thëmë për mua. Ma se fute veti atë animë, fa njështë lojë. Njështë të këti mos. Unë kam përshtype që mund tjetë... Oh. Po ti jetë kjo që do t'albi, kjo i vëskelmi. Po ti se e peca tha për mua. A vash, a vash. O, oh, zëj, po ja ke skenë. Po, ti albi mua më një. Ja më në i njeri? Më thua. Po ta kam thëmë, ale. Ajde, pra tani. Gjithë shka që është e postura është, postura një dhe mënyra. Po mënyrën dhe... Unë e kam vujtë për vetë ata. E kam vujtë për vetë. Po, sepse vetë i penalizuar nga... Jo, e kam vujtë historikun tim në fillimet e mija. Në fillimet e mija të karirës time, nga përgjësia, nga pesha. Po, pikërish pra. Si ka mundësi. Hapë një dukush derën dhe në qarë, ose për sësh këshu. Po nuk është situata. Po tjeta po së është ashtu. Po ti shiko, ti prapë postuar në dijekosh që ende që filmosh, ke përdal. Çdo gjë që thua. Se nuk bëhet fjalë për një batutë që të rshket, siç ma ka bërë më shenjë që ups, mos. Bëhet fjalë për një posturë. Po. Po si çfarë thon mbyllë derën ton? Po duhet ta erosë të ambienti pak. Ai s'ka gjë. Jan shumë banor. Un për femrat janë nuk ka lidhje. Kur e thon, zbatoja. Po ti s'ka ajë. Mos la kishte bul. Çka ka kjo? Çka ka? Po ne si kishim dalë. Ky është karifuzi keq, ha? Ti more. Si kishim dalë ashtu të vë. Çfarë ke qenë? Tu ke paqë zëz. Po çfarë? Ti ke ma bu video ime në mëngjes aty ku e kishim kapur. Kjo më më tutë për kafumë. Patjetër valla, hota po. Ha? Hoti sa? Nuk e thash kotën hormone, se tash do s'do valla. Okej. Hormoni është ai. Po mi, ai ke keq valla. Ja, ja, jo, bre, jo. A mos se më nik sepse ka skopë si shoqëri. Ska një gjë. Do thoja rast tjetër për hormonet, ai nuk ishte rast hormonet. Okej, më dakord. Po jo, ishte ai rast. Ishte la kurisir aty ju me ta me mukë me koca pa mi fokus. Po pse ka kompleksuar se ska një gjë. Unë me kamera jam, po po disa kompleksuar se bëja. Okej. Ka bërë me dëshir plak më të madhe. Po bëhet montazh aty 1 2 3. Ai ti cigare, ai po. Nxirja ni aty uli tani cigare. Po ç'ke më? Erdhëm. Ndajt buka. E di, ka dhe nga ta që mbetëm. Maron. Pa. Erdhëm. E një qik tani se smaj do të pes pjata. Do të api dhe një unë. E vërtet. Pa, ma e pjata dhe bënda. Hajde, maron vërtet. Hajde, mire Romeona.